Hej njerëz, mirë se vjen weekendin e 20 euro kundër 150 euro. Sot kam mundon dy ekipe, unë Joni, jo me ekipën me Halitin, kurse Valdrini me Erionin, jo në ekipën e dytë. Unë dhe Haliti kena vesh 20 euro budget për mi hargju me kalu natën, kurse Valdrini dhe Erioni kanë 150 euro. Festoj që i pëlqen videoja, subscribe edhe këqyni deri në fund. Okej, ta shenë të vendin që kam me qëndru sonte, ku kam me bu sfidën 150 euro me 20 euro. Hajde Shqiponja, jeni gati! Na gati! Okej, okay. Po vazhdojmë pusht. Hajde ka dalë dalje. Ta shku kam i bu një ndamit të kipa. Okej. Okay. Përshëndetje. Përshëndetje ndëruar. Okej, përshëndetje. Përshëndetje pa pavali. Nise vinin batlov tek, po. Shpia jem. Tash, shpia këti. Veni ku jetë jone. Veni këti. Dhe mi të regu ku jetën Halitin. Halitin. Hajde. Një venë shumë mirë. Për sonte, Joni dhe Haliti kam me jetu të këtë vendi këtu. Kusë të tullim shtu? Me veti e kena një tend, ose shatër, ku kena me kena tash me mëntu, i shola dina. Po kam qef me u tregu se qysh kena orë dhe i këtu, kështu që merë një 15 sekunda, këshurë në qysh kena orë dhe i këtu, edhe i shola dhe të i qenë. Po. Taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock. Electronic, blow the sonic roof off. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me. I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half done. You are not as tough as full në sena në kalon. Pa ku presin nal. Kështu në qëfar vendi. Si me konë marinca. Mos të harruj, na që kena halo sene tira mor me mor. Super vena, ha? Dhe alë shumë, dhe alë shumë. Edhe shumë, ja shumë, pas më të euro, shtu që e ka në gajtë sonte. Hej, Zikri, i rinë e vitimin nga sonte e të vendë. Për dëlinje shtu po më vënë, ja? Vetë ki dorsht. Edhe të karazari. Ma ne i zonë, se më përpavën e. Ma poshtë ta drit. Ma poshtë ta drit. Ma poshtë ta... Ej, që të shenë tira s'ko një merë një. Unë edhe një gjysurë marë frim. Halja ka? Po po, ki një më shko një merë një. Ku shë lirë? Që s'ko stën? Hej, a tu se gojle. Po këshin një sene tira që akna mullë. Hajde edhe. Që tu? Camping. Qa tje? Qa tje këna shatorin? Qa tje? Atje kena camping, si s'mon i foli. Të gjitha, të gjitha. Ta shena këtë një pjesën tjetër, ku kam e bo build shatorin. Ose tendën. Po, edhe kam morë do sanë që i kena pjesë. Apo shkër një qanej se këta kam me vlejtë, këshu në ku kam me vlejtë.
Kurse na e kena salën. Ata kanë herë kesh këtu. Ne kena salën këtu. Më nësh me orë këtu. Kanë një çebap jo kena vjen dyve. Për momentin e kena çeta ujë. E kena do se me studë të gjitha pasteta edhe shtu e kena tentën. Ku mos harrojnë asë edhe në këtë qontën e ushtricës e të FSK-s. Full sene e kanë. FSK-s është. FSK-s është. Për nesën se... E, a dojnë në nështë të duke. Hej, by the way, një minut prej videos. Bëni subscribe, morë Shqiponia, Shqiponia të React, Shqiponia Shorts, edhe subscribe këtë kanal për ma shumë video çdo ditë. Kështu që a mo mos ta e mos ta harrojna, mos ta harrojna. Çfarë po mja kena na? Po mja. Tas e shohin. Në natën me po mja kena. E po mja nga ditë. Ma voni kena edhe Dolona, domethënë. Do sfida interesante që kena mi bë me Dolona që i kena blena, unë edhe Rioni. Kështu që na po shkon. Për shembull Halitit do na mja bë vetë kleka ni çepa. Na po fillojna me po Okay. Ea, do një keqaf? Jo, s'na vim keqafit. Yes. Okay. S'ke marak nasi. Vod, dhe poli ma zi. Ha? Moj shto. Me green screen. Green screen. Kena me po nuse. Never mind. Okay. Këtu e kena që ke përskor që mujna me përdor për me... U, i pak që kena njështë atyre, tasha u bivrë, njështë. Kena vasen e tjera që kena morë që vij me budgetin të 20 euro që i kena ble. Fillimisht po fillojna me ndrejt që verënin këtu. Këtu e kena për me flejt do me thonë. Të më onë ke qëtu... Nuk e di sa njëhet prej që ati e hit, po një 90% të anë përveç pijër e këtu me ongër. Jam primi edhe me onë qëtu është atora dhe këtu që... O, veshi. Mo, po to. Veshi. Buçuku, buçuku. Nga mishka, ajo djan. Ja, çe baba të keni mi fitu. Vat skreka çe babi. Okej. Okay. Hadi sa ti anjesim, ka ti anjesim. Anjesim. Ale uja. Të çata di që na vjen të bëjmë çto. Son të ka halit ditë tingjen, edhe qa këna nabu për linje tina, këna nabu një surprizë mrena qëtëm. Qështë e pasan dhe jetin zarmë qëtëm, këna me qëtë qëtëm e këtë qështë të pash. E dhe tani me nëse dhe nga zarmë qëtëm. Të këshyre nga po do këtë mirë. Dërë dhe edhe këna me nabu me aqin një fest me zarmë dhe me thonë që me qëtë zarfin qëtëm. Me nabu që ti e i pëtum të na edhe ishtë tina mrena me nabu nga surprizën. Bon fore, flandit. Amo, di shka në arru me bërë një torte. Zani ma më rëndim. Ja, që një qëpa. Mi me thonë që na mungojnë të sen e tendës ose të qatorit, whatever, që shë kalën. E që shë të rëne? Tend. Që shë kalën e kështë tonë? Tend, qatorit, në në, masëm të tend. Problemi vetëm është që atër kur të ngullin nuk i kena. Se e ku përdojrë kështë qatorit në ma vëtë. Ma mëti, me Bobin, me familje qëtë, me Bobin, what the fuck. Kjo është tenda. E kum lo para sa me orë. Njerën? Njera shampon. Shampo, shampo. E, shampo. Shampo. Okej, mujna me lon tendën qëtu. Që kjo është për sleep bag. Ku normal kjo është të FSK-s. Po, tash për përmenja për të FSK-m. Po qartë të duhet. Se Bobin e kum posë FSK-u. Tash ka dojtë penzi. Po, do më thonë, në kanë metë shumë sene prej ushtërisë, kështu që gjysa sene janë pëjtynë dhe fandetë shumë. Interesant. E në nga pilluja që këna me lujtë sonë të jonë ping pong një gjyëtë më në marë këtu. Edhe një luj që e dini këtë bota që këna me bu me challenge që të lujnë qëtu. Pa shumë interesant, këna shumë... Ju të regova gjyëzën elementet si këna. Kjo është qonta e kësoj. Qa është kjo? Pjesë, ha? Pjesë e ka nëjë. Hej, unë e ka të regu Bobi që të dënëm pak me kontë. Dë të me hek të me qelë. Po, dë... A që është të ka? Dë mund x këna me bo. X këna me bo. Për masanej tani këna me këshu. E shu që pjesë ashtu mdo shkën... A shkën në nalta? A... I denë se kam. Janë. Përja. A, veshë. Mishë më të ka bo. E që viri mishë në prerë. Që në në kena dhe vërë vita, ka nuk kam. Ah, vërtej, ta vërtej.
Ona e vështina mishën. Që e mu bëgati mu mgina, e ata nuk e dinë. A kanë mund t'i fitu që vapat. Valla, kiti problem. Kiti për kur gjë nuk është. A... Haliki mund e kur zërë, ka pa. Ona t'na e shysh, a jo one. Për asë një lullë nuk mund e t'na fitu. Të nuk. Ka me met njeri po që bëgë. Pa hongë. Qa kena shtu? Prit, Petro, unë me kësikum lu shumë, numër në mbojtë u konë. Mbojtë në kështu. Je, bre, që ke të të nëmë? Janë, kërë? Janë, gati? Disë o rinë që janë. Po ishe prisht. Nuk e keni që si, ke valojnë po. Apo dhe me nejtë jashtë në fletë? E, një të sigur që keni pranë në sfiden. E, ne e kena pranë në që shë abojnë, i vesh mëne me kërë një. Ke mund është me fitu me që bapa të këtu ajo në e që asë një. Po, së unim të punu këtu. Hajte dhe një arë, ej! O! O! Ashtë të mërë që të bëtë. Tash! A e gati? Gati, gati. Janë, ku për qeshëm të ndërën? Bum! Këto a? Këto. Okej. Ka ke më shporë qëto? Këtë jesë më shkërë. Ta rëtë me qëto, më shporë, me bo si... Ma bo si venë, në pëtëm. A su në shporë dhja, që ka është të ka? Ka është. I dhejnë se ka më dherë. I të sensë di. Po, gëtë që që qëto. Okej, gjurë, se dikush përna e gjurë në tonë, hajde. Leje, së gojle, mirë është, e mora masë anaj. O mo, nuk është tejnë dhe ashtu të 100% e sakt, edhin, ku du me thonë ashtu të erej, që mujna me mëtu rap-tap shvejt. A mo, ma interesën të e që të ma mërmejnë. Që ta dhe ku më thonë mësë me blek të tejnë, ma se dhe që e kam shumë. I djeda dhe shka. Janë. Janë, janë, janë. Në boni tejnë zë tërë dhe sërë në gjambë. Janë, janë, janë. Hajde. A mujna me ditë ku e kryjtë, se ta një mbosh. Që është funi? Nga është pak, njënë këna me shti qëtu. A për shaj? Po. A për cilë më shtonë, hej, që të lajme? Pa, në dhe qëti që njëna. Oke. E zizë ashtu ka. Oke, po vëllë. Nga është pak, për cilë më qëtë lajme? Që kjo është dira? Hej. Hej, atë një ndim? Po, është pak. Jo, ndim nuk dojna. Që? Për ditë linte po më bëni qështu. Këtu masanej zbëlluj në para se mërë me flejt. Nga të unë ati këna kryhë. Shtë që në ena vishë gati për me flejt. Ne e këna mëmtu shatorin tonë. Ne e na gati sa shme shku mullon në liqenë. Janë! Roci! Shtërë kë hini mrana. Po e dreqë! Ue, po në që... E, po në alem po ato mërë për dëllu. Janë, një më që të lajme. Ska e ki me dojnë. A mi të tritëmë pa të shumë. Më zdreku. Qërë, në kena, jo nuk keni. Qërë. Halit, anë me fitur një. Pas klik, ajo, pas klik. Meg, do të mullit të këtë avonjë. Halit, halit. Kajtë, e kajtë. Do të mullit të këtë avonjë. Kur ku? Vishë më kapë që këmë burë. Me mojtë dhejë. Ka pështë du? Po duhet. E. Hej, ka pështë du? Këpje sa Qërën di këna me ndihna? Qërën? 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 Që mujna me mëndu për me njerës ku marru që ku mëndu herën e për? Tash? Korrën o njerës, se ka mëndu kur? Ja, ku mëndu njerë, po sot më këtë dollë mirë, ke sot dollë. Si jeti i mëndime? O, zët, o zët. Hej, që është gotë frimë. Jebe, jebe, e, përna për nga një sto, a? Ja, për hini me nga. Jesu, jesu, përna për nga një. Qere, pas me të rrëgjë një pagullësh. Ja, ja. Jo! Jo! Jo!
Këra dhe me nëzone ja. I kërrisht që... Këtë... Ja ma shkone... Ujme veç në fund, pra. Veç në fund, në. Çka dan di në fund? Ndo prej. A mjame ti ka dhe qërë hanë në më pojë bitu veç ti shto. Jënë, po në mjanë ditë këtu. Qërë, qërë. Po, po shni s'ko. Po, po s'nevoj mi kap. Pet, pet një sa, fitu e hongër në shtu paj, fitu. Pet një sa. Ishtë po, ishtë po. E, në në nëzë sa tërët. A po me? E, a një unë? Kemë bargeta, më falë, a. O, e qka dëni me ly, me... Bargeta? Në është ta! Hajde. Hajde. Hajde zagi. Mek, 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 mek. Mek, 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 mek. Rosh fi, çaj, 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 çaj. Po bre, please, shumë në shumë. Ja, në çaj, çaj, vish po rinj. Hajde. Hajde të rinj, më shumë. Apo do më dini më çka pastetën. Ty do ty, i hojna. Ha, a më dosh. Ka zonë dosh. Kanë bolon. Hajde me thomër. Hajde me thomër. Hajde me thomër. Hajde me thomër. Hej, apo një pyetje. E çeta, ej, jam, jam. Jo, më. Me çu duhet? Hej, prej tokës, prej tokës. Çe, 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 up. Po, prej tokës. Tanë çu shë kaoni. Tanë vish pas jam. Vish në sekond, prima valla po një. Specialist në mashtë. Po, çelëm. Çe kaoni? Shtu, tani e keni ashtu. Okej, okay, vaçë vadini më në planin mu. Seriozisht, unë po them nuk është tenta me manualën ai sër. Erian, çu shme drejt. Normali, ne. Ç'është vjedhur? Nuk e lasë kemur të. S'pja u prekem gjina hame. Se vis një kutje që në. E, që s'ke na ujnë. Sa ujnë e ke na përsh. Amo, a pijet e furja. Urime t'i tinja ma mirë që ki kalu një najherë. Pande, pande, pande. Na në mdrejt, na në mdrejt, për ju vësezim, na në mdrejt. E dikush, dikush për me në qëmë plokë. E, që ke pus gata, by the way. E, shtene, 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 mirë, mirë. Sa shte ke na mirë, okej? Pando, që ta që Ta në qëtoni, këmë të mojtë. Sa është e kemë kem mirë, ta shqy, ta po besaj që e kena mirë. Qështeme, opa. Ta opa, ideja është... Ideja është, i shpak e mirë, po... I shpak bovi të shqy, i të ngu qabane. Qaj e pak. Okej, okay, më nëshme orë tash me po ku këna me fut tjetërën. Jo, për së ka që e gërblau jam. I shola mujna, se që të e pas të hongër t'i shka. A mund është me mojë dikush? Mini satovës bë! E bënja bënja e uuuu! Tani mu prish flenë malë! Vala nga mu e prish, mrena s'keni vende. Unë e Rioni ka mërmanja dhe... Se gollë, shkojnë arë rëzitëm, që atje? Që hiri kiri kë? Hej! Erion! Që pa në rama? O, mo! Mo pe ej, në qa... Shelë Madridanën! Në qa dhukë nga me fleta, o? Hajde ta sjeli, poja! Afro. Ja, ja. Ja se dzek rëshi e ti. Me shënët një. Dzek rëshi e ti. Bek, bek, bek. O, u qëki, u qëki. Një të shpu. Në në morë në qovë. Bek, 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 bek. Mo, ej. Mo, se s'pë mujna. Erion. Ma. Nuk e meritojna që të o burë. Qërë, ta është që i ka përë bashkë të rëllë të në kjojnë qënë. Kusë përët? Kusë përët? E, si në malë, a? Ne, si në malë jena. Qyra panoramën këne. Një pytja a bënë. Një pytja a bënë. Që se këni këtë këtyre në këne, për me po anë. A të e ndrejqim. A të e ndrejqim. Që po bëkë të pytje pa lidhë me dësë sheshë. Nuk e di këta planin strategik. Pa e jam sërje panoramën. Të përbëm pali. Me, që a bësh të dhej. Po kje është një loj perde. A në të qere perde dhe me hiq kështu o pëdallë. Që kjo hini, o gry që kjo kjo. O? O? E nëzira, o? Po i nëzira, se dhëtë me shtu dhëtë me shti. Ja, preshët kejtë, sa e ndrejsha. Oj, nuk kanë gjau pa neve. Shtene, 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 shtene. Po fujt. Shtene, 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 shtene. Po hajde mo, a pi... A i shtu në mua? Ej, ej, e këna kështi? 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 Për dit lindje. Për dit lindje. Për dit So nice. Hajde. Hey, hey, shumë e ka vënë shtaf, shumë. Hey. Po normal besoj kompliku. Era e dytë që për një herë dytë që po montoj. Çfarë? Shotor, era e dytë është një tem. A ne më na. Një herë po montoj një herë. Shotor, ten. Po do i jesh ti këna. Alo, alo, s'kam bërë ajë fjalë tani. Po ndul valla. Okay, let's go. Oh! Pet, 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 pet. Okay, tenda.
E që të qështë dyna mja bo? Qështë? Në që të të kryqë? Pushtovë si. Grajnë, grajnë, grajnë. Grajnë da pushtovë si. Grajnë, grajnë, që konë të nëjë? Hade, shtu, hade. Grajnë të nëjë? Po, në pëndo, mjë në qërë? Në që pak, e që kjo... Kam rritë, a bënë, a bënë, a bënë, a bënë, a bënë. Që kjo shtu mjë, va? Mjë është. A bënë, a bënë, a Mirë bëjmë asë. Po pëse jetu e moj që shdët? Erian. Po më thotë inderuarit, Klimendi. Në fund nga, këtoj, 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 këtoj. Kështë po? Hajde, më nëshë me kopër i si duhet. Eja, bënë në fjallë të më një uve. E, shumë është veni madhë. Më fara. Po pëse i nashtat, 3 metri ose, nashtat 5 metra, komplet. Më më falë. Më gëmë bre, Erian, hajde vë Bullo, që është në ngraje, mire ko valdrini. Këtale, që pa këtale, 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 këtale. Këtale, këtale, një mjë, këtale, për. Këtale, bre. Po i ka shkyn, ej. Ej. Dhe me thyu një shtu. Qo ka bu dhe shtu. Dhe faja një shtu për nara. Ate jeti. Prit, prit. E so bo, bre, ura. Shumë bo. Më të më të sotë këtë krepi shtu. Jo, jo. Që në 10 minutë atë mirë, kështu. Think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts. People who are half done. You are not as tough as Okay, tash, na e bërëm tindëm. Na e na metë pak vëllë një një orë të mënu me ndrejtë se E shkom bak e komplikume. E komplikume, pse? Se hajdi mundi me orë këtëm. Se problemi vetëm u konë, ku që kjo pjesa dhe me honë e shaturit, ose tendës kopët me këtë pjesën këtër. E të qëngullin, si këna posë, si në hupë. Bobi e më në thira e veta, i thasë që e unë e zakonisht ta i ndreshqim me penë, ose me kënëpë. Edhe na petë sa petë ndreshqim, mrena shumë është më njitë, për jo është të përdukët pak ma keqë, po e këna ndreshq me dëgurë sa me mojtë pak ma stabil. Na ka morë kërë këgja shumë. Tash, vazhda janë, që akime dhe të tonë. Tash, na, ne ka pak unti, po e ka një sanë tjetë se... Së këna mesh, ta me fikoj si të tonë kanë. E dimi që akime me hongër? Po, na këna diska tjetër. Së është që s'mujna, së është që s'kena sajnë na mojnë. Tash, këpër në pak. Këna nuntëllë, dhe me thonë shpageta që bëhen me ujë, shien ndryshme këna. Besej që këna me ndenë së tonë, tash. Këna dhe... E këna dhe skorën tjetër, a peqelëm? Që ka një mini sport të. Ka ekipa pushtovëci. Qa keni jo? Qa keni me hongër? Qa është e? Jes, ka zë. Qërën, na, si ekipa jonë si njërë të mirë. Ekipa e zëmër mirëve, da ma mjërë donatu një për me vëzë gjarëmin. A do një me pranu ofertën? Po jo. Pa ku bo, e sirë, mësë me hinë malë. Që e borim tonë. Po e në gjithë në gjithë mu bërë. Edhe jo këshëm ofru do të në gjithë, të një kur e kryni me shta. Që kjo ka sika së të lanë. Mështë e gjimë stanë. Lucky dokumenta. Lucky, lucky. Hey. E çka çu funksionon janë? Çka do të çora? Ish, faka ka ti mos e pishëm. Hey, ka pishëm. Mi burrun e fonë foli pa lidhje, domethënë. Po, vetëm bile. Kjo është speaker. Çore vi pak në sekond. Çita vazhni, çita vazhni me shpreb. Allë në shtë. Je, vishnia, vishnia. Ma ngjasë do vinë për këto, një për këto. Çka jona? E shtu që apetoni me qëtju, s'keni që bapa, do nimi fitur që bapa. Pa, anë i deka dhe dole, anë e bëna prush, anë e bëna gati. Që këna bo më bëksim për një vje. A shto më spajirit ka në tukë, që po, po në lash. Ngëm një vishpak, qëto dy ati keni, kalën i mirë, shijem kur të bëjnë apetë. E dhe soma? Jesë e ovezi, unë ishtash. Ma. Ja, ma, jep jo. Okej, këna vendos, një amor plinin ty nësë këna vejt heq për arsye se, kjo përna prishet me flok, edhe është problem lypë temperaturë të mave, dështim keme me nxehtë do më thonë, me përgadit me flokë normal. Këna morë plinin, këna me ndreqën plin, po tjetër sen që këna me bua është e këmë gjithë në X ose sakit. Sakit. Sëpot, sakit. Qa do të vesit të? Jo, le një se përkështë bëtën. Këna me shku... Naj. Po vesë një platë. E, po të këse me i gotë pja tujt, e qënë shatorin. Male, mare. A të kodit? Jo. Zë. Qashtu? Unda gazja. A mirë? Mirë. E ka përshatan që nga kini vjetë, kështë i papa në njështë. Ej, plinin.
Pe, okej, fjallojna në gëni, gëni, fjallojna ju në t'i vlën që t'u, janë. Oho, bashkar të drupa shumë me, të gjithë të qëmë. A se ullo. E fjurët kësë qëtë. Edhe këtë, kush i bën 5 kleka i pari e mërë që të qëba? Hajde me, i pjekum. Cëllë? E, që shi, 5 kleka. So? 5. O, nuk me i bëjnë. Një, dë, pra të qëbapim. 4, 5. Ate, mere se bërë. Ashtë nëzit. Duhet me kohë. Ko që allë e nëzë allë të tërë? Ko sfida tjera? Janë, dhe jë rëgodan të që pjes. Dhe mu shpullë co, dhe naltë. Në mu shëtesh të dikon. Në vese të gjithë shishe që të janë. So shishe anë shkrej. Jo, do kanë... Që të shishe i kena për mi pisat. Ta s'kena qa mi bo, dash me morë qëtonë së tjetër qysh. Bëllë, bëllë, bëllë. Në fakt. Në floka. Jo, jo, bëllë, bëllë. Në floka u shymë atje. Për honë që të cëbap, edhe përshkën në malë për morëm dru. Këna morë leje për ty në, në fanë thonë që po. Në shëtë të bëgoti në. Fej, bërë një goti në dhëtë. Në dhe, haj, shko ti atje. Fej. Fantastik është kë që bapë. Po shkëna qik nej? Na vesh, e kena bu nej... Vesh odo që bofa? Mi qit, ka dalë ka dalë... Qur, erion, shka prilë që bofa? Okej, e dina që normal se se bërë me i prej, po jena një mal, ku është mal i shtetit, edhe pop, po t'ju hina. Shumë e modë për mdojke që kjo, mujna me prej që tonë. Jena në midis batlovi, kështu që është molin ekstremi madh për një na i bëni halal, as mos na i bëni halal, ata skurgjo ja di me prej une nësë mi të zëmua edhe njëzo këtu Minecraft miri prejsa bre o Jan, Minecraft miri prejsa edhe kam bene shumë të minimizum shto me qitë parën qështë jo edhe njërë që shtë shërë kështë shërë në halë së përprejna ma shumë okej, të gjiru hajde, shtate dit Kujnë do të ditë qëtë nësë të kanë? Hajde. Hajde stok. Ka shumë shku... A me shumë të shumë? Ka fa, kamerë. Edhe fa, ka fa. Unë një një kujnë këmë përgatit të një në grillën, qëra? Okej. Ha! Një dëshme stika një... Me alë jesë një... Qëtu, edhe... Okej, hajde këtu. Edhe sakica shumë e modhët. Shumë e ronë për muqke sakic. Na e pëhjekëm qëtu. Të pomoj shumë i jekë qështu? Po jo. Nga ta përvej një tri. Okej. Këna jekë qështu. Edhe këna me prej vena vena dhe këna me bovesh vesh një... Një flok. Një flok veca për qep. Se pom që është probleme i mi përgatit ato. Okej. Këtë më të jam shëjko mës. Okej, ja bojna qështu. Survival. Unë nuk është rejtë të nesë, kështu që... Jesi është rënë këmë që? Këmë që lupa këtë dërë. Këmë me ditë që është rejënë. I ka lëzaj se t'i jone qa urtë rejone. E që kjo shumë problema, a?
edhe qikja në kam e. E thejno. Ajde që mu është ma që diritë në susurës të në. Halo, se vos ka një, se dhe pak. E, në dëmë do, Meg. A dëmë do kjeru, në është kakitë, valdinë. Ja marë këtë kakitë. Piruna, i bojna piruna pe meksës me stiks. Ma s'pjoduen që se, pa? Me shkopa. Më falë, halit, ma s'pjoduen që se? A ta kine për veti, jo. Për veti dhe mu i mjohësit. So? Për shamu që janë një pirun, një shkrebi. Ose që dy piruna një shkrebi. Kësa e here. Hej. Oferë speciali. Ma s'kom t'i kjeri, ka shtë. Që shem i lavën, e? Për t'prej edhe t'i pa gjeri. I ndërum kjo oferë dhe ma unë shumë serios, e? Dosh me pranu mirë më zgatë, shumë është. Po, fa. Qaj dru, nese. Që ta ki kjeri, ka shtë? Në nëzi. Të me po i marë qëtu. Janë, qëtu i kena për flokë. I kem për flokë këto, ha? Të së fakin dhe mëllë. A mujna me përdoj së në për flokë? E shumë jenë të reja, është probleme më ndesë këto, ha? Po të ha? Ske ma shumë avës për shumë në rezë. Me shkrepsë. Po vesh me shkrepsë në kallëm këto. E vojnë që era për vjenë. Hashash. Kurec? Alla pak po. Era shpullur. Jo, hiq, nuk dhezën ato. Ato jo. Nëjse shpullur kena për momentën. I morëm edhe dëshaj e me qëtu. O, bo që kjo? Ta da flamet pak që drit? E ka një cemlu, ej! Meg! Po, do është mishti në tonë sa të? Po, duhet, po, të fa me tonë? Presta. Të sënë e tonë mësë e shfarë me lusë, s'ma fere. E të fare pidu. Qasë të shfarë, ej, kameraman. Qasë të shfarë Valdrini si kohë. Uff, ej. E, kom një ide, Meg. Ka dhe këtu. Meg, për me përzija, do të mja bu me qësia, po? Jo. Me qka njëtër. Me përzi veç lesë, bo. Shë baj vëllina, përzi këtu pak. Jo, me stesë është i fuest. Po, në dhe uj e këthilë. E, nëse i përzi, nështë të shëtë bata. O, a i sigurt? Shihemi, duke bua nuk dëllës. Kështë gjitha, këni pojtë dhe asë qërë. Po, pëse ti prish mërë sa të rëtëllohen, mo. E, kërsa një kërmarë të që baba përzi. Një këna përzi një katë. Se, gjithë këni me anë vërshëta, a? Po, normal, se pezojna që kjo është 100 grod. 100 grod për menen që mikrobet jetojna. A më njeta 100 grodi? Mikrob. Meg, kujle që të të tira. Që? Meg, kujle që të tira. E qysha, aj. O, kë. E, i ka dhe me shpërthishit. Po s'dina me nolna, s'po nolet. Shra me, a? Që dhe? Ko alo, valon, që të vit një kratë të dy. Ko tri kratë, tri kratë. Hajt s'ho lidhe, se sa du shko. O, frije! Oh my god, it's gonna explode! Ej, para me nuk me eksplodu. Ej, a pisi një holën në atë janë? Rune! O, frije! Ej, me temë, sa tje? Shprëngulli më ne jone. Ej, e që për ki të stik për ne me se sa shkë. E di që nuk s'ho sen se u pastru, po... S'pëdu, ove. Ej, du në me nojnë, thonë. Ej, bo, se te... Ka shkja fut. Ndjat. Më në fut majt për s'jo. Për ka qiu shumë këtë. Po për s'a do s'të mbu? O, vishë në gjatë. O, yes. Yes, e gjatëm. Bravo. Bravo. E që bre, o, talon drejt që stikur. Po, këtë e me dhe me të fundit. Oho, o. Këtë me ashtë qëllit sos. A për shumë si ha? Këtë një ojna, e dhe dhe veç ujnë, ta një ojna qatë dhe bagë. Qështë të gori e kërë të të në tendë. Ta hën. Veq i pjesë mu përgjitë edhe pak. Aj po vërgjitë sa të mëdoja. Edhe... Masha... Hajde, na bënë të bukën më! A, dini! Thumbnail! Po, allo jam pasha allo më baba, jam të dojtë qëtu. Hajde, hajde!
Tash kena vendos mase që jam pjek më ma shumë se 20 minuta sigurt. Unë kom bota farlaj stika as ku mina mi hongër. Po besoj se kam më shumë hongër. Po po dall këtu, jam i hongër çet. Edhe thash të hjekum ujin, jam. Po çysh? Hala do bëna sport se çet. Okej. Këtu jo këtu jo në bon 100%. Do sa ujë më. Ç'kjo është piruni jam që unë kom i hongër. Domthon çu këtu diçka. S'mujta me po mamit kisha pos kanapos e toja, i kisha prej krejt edhe i kisha lidh. Po spatën fatkesisht si ku mor. Pilojna që tu. I përle, kam që shumë i këtu shtu. Janë. Veç pak. Ape qëta dunëm, me hi e kësta ujë. Po qysh, ma ma s'ka shumë nëzitë? Yes, nuk është nuk është nëzitë. Në që përle me në e harë në e diska, kino? A më i në kopë. Më i në kopë në në kësynë. Më i në rrasin i stikë që shtu, ti rrasa një anin, a dhe i kopë në qysh. A veç me të rrasin e të da? Gjo. E më s'pi derdëm? Oh my god. Hey, do në me jek s'ta ujin. Po, anë të këta dore si shë jekëm. A e? Jo, s've jekëm ujin. Në buka, betëm. E qërë dërë me jekë bës. Mo, mo. E, e, e. Lëna që tëmë, unë unë në këne, ju në këne, e dhe shpipesë më të thuhëm pak edhe pihojna. A në që këm një dim? Ja, ja. Me jekë s'ta ujin. Ta shu vazë në s'ta ujin. Hej, bosa, njetër e ale, qërë? Qajna bosa? Megalux. Qajan? Gjef. Qa po jenë këta? Këta është tje, në në ullë. Fatkecësht, për ata fatkecësht i bjena po në bukë. Ata jetë nudel, shnudel. Qka dojnë ata? A kam kryp ata? 20 euro i kam pas, për një argjit, qa kam blizë, se dim. A kini ju kësi, e? Hajta, e? E mi valvaj. E, let's go, let's go, let's go. Hello? E, o gjem, hajde po anë ashtu, hajde në ashtu. Oh my god. E, ikme, këtë mija këtë ambur, ha? E, serios, lekëm, që kjo është e paqë, shumë besej që është e paqë. Edhe këtu e në paqë, ta me që mas ju konë shumë dzetë, edhe këtë nalëm. E, ja ka njës më po ashtu të buta. Muzduk, opse, i këna lonë shumë, i këna lonë. Së normal do të vështë 4 minuta dhe të milion, i këna lonë 20. Të mija veç. E, shumë të mija, pa shra zëtër. Pa, bani, shumë të mija. E, super. Në natë e morë me dhe ujmë. Kite shkë, një qëtë për ty. Kameraman për ty një mësa nejtë. Po, qëmë? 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 Normal, na, normal, na, kitë budgjetin se këna qëtëm. Do më thonë, këna, është që A po shkojnë a pak të ato të kishin që ato bo, hajde. Ti veqe edhe në ka frosu shumë të mira. Kena që bo pa tepër. Tepër jo, amon. Po pa shas zëti shumë të mira. E i forës është të mikojt. I këna përzit dy lojët qijev. E i dojt baba. Edhe shumë, ej, edhe shumë mirë po kopët me stokë, shumë e? Dje që ta ke qanë veç mega, adhe ne bu. A si kom pas të toj, atë. Let's go. Kom do këtë. Qikat për të shojnë që të video atë dojnë këtë këka njeri i molit kur femën me bo në haverë s'kom. Ja se femën bëmë që e bëjnë një të malit. Nese gjusa po vinë tuk. Se gojnë. A për këna pak të atan? Hajde. Hajde. Sa shkile e leja të të vazitëm. Bash. Sa kë një bo për e jënë? Me hangër. Po fa qep. E, e, këshu ma trupin për më shetët për i notë. Që bo pa averat. Shumë shpirt mirë jena që jena dhe shifte që të një anë. A bënë që shumë i pjek nga këte ju. Jo, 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 shpak, shpak, hajtë mangat, hajtë mangat. Qëtu, qajnë qëtu, në lë shpak. Qa, Kristian? E, ti bërë një test? Qërë jau për ju në atë. Së bërë një bërë. Oh my god. Haj, haj, hajde. E s'pas fan kryp, brem? Ha? S'pas fan kryp? Që bërë ti kryp? Nërmaj, ma për nërët me dishma me hongër, o? Po, haj. Qka? Qa të qëfë, se fejt. Cëllat? Qënë dënë të ubohë dhe i këni qatë. Ue, ue, fuck! I pjekëm nga të e jona, e prëvojnë a fatë. A mo ju stash, ma vënë. Sa vojmë nga dhe zë prushë gjithë sojë, vënë? Qitë kafe? Shtikë, qafe? Në kohë dhe rambi? Teket. Shtikë, u. Let's go.
Një gacë të vështër. Na pihojna që të nëdëllës. Në kështë që kemë 100%. Ashtu që pihojna në isen mirë. Amo, unë në pipremtaj që 100% që të pompen zhenë. Për një me kënë të mira janë. Nëdëllë të shumë në kënë pëllqy. Ata që ta që bo për fleskavitë që kënë tënë, si këshin pjek mirë. Nështë ta që s'kanë ditë. Ok, ne kena këtë skorën tjetër ku mujna një pjek. Hajde ohana në noodles. Ohana në noodles ne. Pallon pasazudin. Shumë si jam. Shumë se është shumë e butë, ekstrem e butë që ignoron shumë. Po, ai s'e tira herë e dinë atë. Shijom kur ti vojnë në noodles. Okay, masë litë ka di linjën sonte dhe kanë ardhur me detor të mejonin. Kanë ardhur me sneakers, edhe halit me ardhur ditë linjën, nuk po dinë asha me bona e sonë ma speciale. Ta da e go, okay. Hajde, a pjetajzim shtarë se ku e mojnë, ko të asë shumë? Për mund të nëjë pia dhe shtë në qupo. Ja, hajtë si tani. Hajde, qërësh adirë? Qërësh adirë? Një, dë, tre. Sori me për ty, sori me për ty, sori me për ty, dite, sori me për ty. Sa shumë gërë shodone? Just the cares, I keep in it. Thank you. Fande. Na përshmëna me flesh, po vazhdojna pak nej private edhe shumë i nesër po të qohë me sfida të barës. Okej, ta është dita 2 më batë lovë, Shqiponja, Shqishene, a keni mujnë atë lejtë? Shumë nice! Unë e valdrejnë i bot, ashtë për juve s'pëdi. Unë në dhe aliti, kam posë pak probleme flejtë për me, dy shka din kampik, në më qëtë të nda. E, kena menu që kam e konë qështë tëftë, unë me sleeping bag për flejtë, kërë dollë dili, e që kom bo një snap edhe kom flejtë, ja u qesëm këtë pjesë, kërë kom flejtë, jina konë të u kolë, të u zi. Shumë zetë, ma. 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 Me kulla, besoj që e dini krejt për juve, pa dëna me shku poshtë atje, me nëzonë një pamje, shumë atë bukur, batlave, së të dogë, një shka, të në men, edhe, mu një shka dar ka dale, këna me lujtë një super lujtë, që që, apë mëllon që keni merdzu ju, anë qyrë. Te qyrën? Une jem këgja stabil që këm të qërëm këgja mirë. Avanojnë atë lëfë pak. Këna flejtë, avona këna flejtë mirën. Po problemi është edhe në fundë bubrecën avanorën. Edhe mirë bëllë atëm. Qa dalë dalë, e? Vesh, më së rëzohet në këtë. E këna po e sigurin në nivel. Jo, në gjem 400 ashkune, e në flejtë, së të qërët e urgjume. Po avonjë po. Po avonë e ndeshi. A dhe videon e kalu për e që e gjeni po. A të më rëzumë malë. E vëgjë me shëgjit, atë. A të konë... Zipëse. A të konë prapas kena. Kama të të kopë. Par, par, okej. Super van, super van. Kus mre, par. Ihim. Shëllë. Në shëllë në alë. Ose çaj. Edhe qëllimi kësa lojë është na mënu me hekë qëto drunat. A më pa i rëzumë. Pa i rëzumë, dhe kopë një qështu, a qëtë për mi. Po veç që s'ko qështu me të lidur, me një veç. Vish me një dhe. E ti, po veç pika lë dzaj. Edhe të mëndon që të rritë para së nuk gëtë gjani bëk, edhe qëtë fundin dhe u zëra mi hekë, dhe me thonë. Kër hekëm një këtu është qëtë nërën në këndër qështu për shambull nalt. Qërëm, fatke të sështë, unë përmenaj që Haliti ka mirëzu, se
kish ma ta natën e kish dhim pram. Këta dytë janë në shënjë, unë e rionë e në aknash pram. Ama nuk e atë... Në mirë mërë, po veç bubretat pak në kam prish. Nuk e atë lujtë 2-2 ose në isana, ama veç për qëjtë për lujtë në jam e një qështu. Edhe, kush pja njësë? Hajde si ora pja njësë. Vazhdo, me. Hajde njësë. Hajde njësë. Hajde njësë. Dyrisht në është më qëmë kom. A kom drejt për shumë nëse prej kështu tani me ndru? Ma mirë pas. Problem se. Qërë unë e prej kështu këshia. Kështu hes tash. Hajde, okej. Ej, rezikanti. Kështu nadhë. Shui. Hajde, është ti. Ti s'para të zgëzojnë, a? Unë kom. A? Ora, që shtu shkanë? Vini, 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 Qa po thoni, Aysan? Qa futi? Eee, rezikanti! Eee, rezikanti, Aysan. Okej. Sova! Orion, a ki gjithë që në trash? Erdhe dhe dhe! Erdhe dhe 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 O jo, shtyje që knej, shtyje që knej. E kthejmë, pro. Po, kthej ato që s'ka të kuqë. Dhe jemë, shtyje, knej nga mu. E, të këndër të. Qërë e tash? Ashtë mire. Hajde. Hajde, se pak ja falon. Uuuu. E, të shë grek e. Dhe ke njeri me... Hej, a ti buna vish pak qështë? Policia. Okej. Këtë bo në meshtaturin në petë. Opa, Joni. Alës. Up, ta fakë. Po, Alës. Ka bllokë pak më çatë. Ma zëmë si kështë. Ai, sa shoh ka nxjerrë punë. Pa shans zotin. Rrezikim. A di shumë kanë zonë gjumë pron. Nuk e keni ide. Ej, mos komo në pajë. Ti e pamohosh më shtava në ditë. Tu habita. Ha, qa me bëtë dëmim? Mi hira të javë i kushit. Ja, ngom. Moj! Pe buna për shefim. Po dënim. Edhe... Po pa. Po mas që sa në një 2-3 arbe për ujë, na, keni me po diçka shumë ma speciale, kështu që... Let's go. Okej, po shkojna me rundin e dytë. Jen, ma si e të ndrejsh atyre, hajde nësja. Po po, ha? Një 2-3 se zgozojna, pe nisi... Me një rezikim të fort me jashtu. Rezikim. Zing. Ta falem me këtë që. Shte ka upkejt. Hej, me një dorë veç. Vesh me një dorë. Halet. Halet që këtë dorën tjetër. Kush të Ronaldo që ujë. Mega. Hek e shpejt, hek e shpejt. Nitua. E, vinko e shë. Sus. Me taktikën të me. When the imposter is sus. Ku për vëdet? Ej! Vata shumë i kuqa! Rezikim! Ej, vata se këtë më dhe këmu! Se ka ndirë tuf! Zhë, këtër të kërë! Po ma shetë ka qatë! Ja, që që sonë, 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 sonë! Alës gotës kriminale! Shta shë bo për i me! Shumë shtirë! Unë halon si këmë qelë që të mirë. Nëse e rëzaj. Në nxina ka bo ka një nësë kafe. Jo, në liti ka. Ave, ave, kam se për frekë. Ashe e frekë. Ane, ashe e frekë. Që rëzaj? Jo, valoj, kiti. Ane, kiti. Kiti, kiti, qësh? Lash ka mësë më nëzërë. Ej. Mësë më nëzërë. Këse frekë, këse e zaj që. Ej, këta dytë ka nuk. Ane, tjena. Shumë gjithka të edhe ujtë fartë. Hej, kush e rëzën e prishë? Kush e fëthoa? Falon të do? Hora.
Ani tha bosit dhe me prek. Rundi 3. Rundi. Rundi. Edhe i fundit. Jo i fundit, po edhe një masena 4 veta, ve una 4 runda. Ju duhet keni hub. Jo, jo, se kjo buni. Ja, a, a ki fakte? Po. A ki fakte? Po leje mërë se ti apesh e dip se e prish, pita ve ke tip se e prish. Po, dhe. Amo që hajt pjani zimë në stash. Kështu që pjo bëjni taktik prestizioze. Amo kështu. Op. Tashe këna mësu një taktik 3. Të ba... Una. Kërë nuk gëzën që sot që të? Kërë zguzën? Ja, ja, ma, se plesh me nejme. Kërë zguzën? Ja, ja, ja! Më gëzën isha. Së gëzën isha. Hajde. A, së ta më gëzën, a, së ta. Jeshtë ta po. Dhe po e që është gjithë. Hej, veç mës të luna me kësina. Ta vëllin. Kësh po vëll. Po dhe se më ratë nërëzë. Halet të në më bësin njerë, prët. Shpet. Mr. Kushkolli. Klak, hajde. Që kështë për prisë ashtë dhe rane. Po pse onej, me men kry, që e shtu ju anej me nëzirë anej të mu të dësë shë. Të konë që kënej me nëzirë. Dhej, me një dorë, ej, ej! Oha, o habita, o habita. Hajde, hajde ashtë. Jo, për një me o habita. Ska mu habita. Shka lume, të lume qitë. Më lume adrej shto pak. Mire, mire. Gjendja rëzikon të është. Rëzikim, rëzikim. Gjendja është. Hajde ma shpejt, ma shpejt. Hajde. Hajde se ka fun një bot interesant të një. O, Rion, Rion! Irëzoj, irëzoj, irëzoj! Kush irëzoj? O, so keshë dune. A pe bojna kush ka humbje mas shumë të liqen me kësi? Kush irëzoj? Jo. Jo. Nuk është saft. Ti mund është me kësi për qefi. Kse nëse ki qefi? Me hega një dikon të një. Jo, nëse kse jo në vesh nëse e qas non defense, vëlla se një t'ube, ja. Qëto ako zeme e kështu po? Bile pagu, e të më pagu, e të sot të kanë qef njerë. E, me një dorë! Po qësh me një dorë qëto anë është, ha? A, po të dhemi dhe taj. Duhesh mi po për lëgaritet e tu, atë. Që lëgaritet e mi a bësë? Jën! A! Ngrep, nejna, nejna. Kana, kana. Qarë, në zërë shashtu, kana. Kana! Kana! Po kana, ti ju dufti me shtyk, nejna. Kop, op. Jas, zdoj zi shkja. E, që njënë ka që kejtë rejta, po shuna me të kotër. E të rejtë. Okej, jena këty me rundin e kotër edhe të fundit, po besoj që shkjë rund ka me konë një shpejt se... Jep jem e sfaj. Una? Jo, jep jem e sfaj. Una, ban. Që s'pashet ka të dërdu me të pare. Për pak. I rëzik shumë është. Rëzikim, rëzikim, rëzikim. Up. Ja, i pak se këtë një vriti. Me njëherë po të mërzu, Jona. Opa. Jan, me njëherë po të mërzu. Crazy. Rëq. Pëshyshy. Ku e së përshojsh këtë i dashnina? Jo, me dorë tjetër a. Ajë, ajë, ja folin. Ja folin, kësa. Unë se kësha fol. A gëzën qëso? E me unë... Ama... Simple as fuck. Por gjo nuk është interesant që është kja. Kush? Oh... Damën... Stash, stash tu... Damën... Në shkrem... Shajzë në gavë është të, a? Me ty s'ka kopte për me njerë, që është s'ka kopte e kupe vërë? Me një dorë, me një dorë, me një dorë! Me një dorë! Sa dorë për duke në qdojë? Me një dorë dosh! Me një gishë me! Me një gishë me! NPC moment! Marzej! Jo, se që i ka një të tukë. NPC moment! Ja, vejke me një dorë një. Me një dorë! Ej, njeri me një dorë! Me një gishë dhe kumë. Me një dorë, me një dorë. Me një dorë një dorë. A që ka shlete këna bua? Apo dhe ne me komplikute e i e ke që dorë? Hajt. Zbën. Po ja, i leta e këtë ta prodhën. Më në veç e zërë. E di pëse është zërë se bashk... Balon. Edhe balon. Ja, stop, stop, zbën, zbën. Ma se ka frim. Ma se na presh. Ma. A që ta frim. Me një dorë një dorë. Pa e, unë e pipi ka dhe diqka, asë me kom, asë me kuqë, ishë një durë, shumë e keqa, ka mërzu së ashtë. Vetë ka mërzu. Uuuu, vada. Edhe kuqë dhe qëqë, rruje. Ej, qëfar në gjyro bo Ukrajina. O, shtë në altë po. Hajde. U me shku të arshune. Ja, ja, o. Që du me lëmë ishë me një, a, qa e i fërë. Shuj, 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 vlashka. Je, o, bravo, bravo. Me një dorë, me një dorë. Babe burë? Shumë e këna bo keqë, shumë e këna bo keqë.
Se së një hekëm të mishë. Orëzë, orëzë. Kur është? Ku është përshë? Tuf, tuf. Tuf, tuf. Më një dojë. E, asë një ungë se ka madhe. Besoj që shumë më interesant loja. Më ka pëlqyer duhet me shpreshtu edhe të morë shqipona që të është shumë interesant. Kështu që na përdyrën edhe pak për veti. Edhe... Të morëm edhe kameramonin pak, ove jenë. Edhe... Fejem të pjesa tjetër. Sa të bën? Me panorom. Hajde meg. Okej. Sho drone. Nuk mi punë ka ESP-ja. Oh, easy, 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 Charlie. I'm sorry, man. Sa i fort, ha? Kur që mi n'kolli? Sa si hype ekipi dit prama? Idiotin! Jo kolli, avele. A mu në spogodzen ti e që kam fort vidhe pina atësish. Go drone!